8600 student janë regjistruar deri tani në universitete në mbar vendin. Degët ku nuk ka më asnjë kuotë të lirë nuk është mjekësia, pasi ende ka 3 kuota bosh, por është arkitektura dhe shkenca televizjes në Universitetin e Sporteve. Sipas drejtorit të rjetit akademik shqiptar, degët me nivelin më të lartë të regjistrimeve janë ekonomiku, inxhinieria, por edhe mësuesia. Kemi regjistrimet më të mëdha kanë shkuar te degëve ekonomike, po kjo në rang kombëtar, publik dhe privat, ku janë rreth 20% të regjistruarve, mësuesia që ka mbi 12% dhe inxhinieria dhe tiku me rreth 7.8-8%. Juridiku fazon me trendin e viteve të kaluara rreth 10%, por do të thënë që themi Universiteti i Tiranës, Fakulteti i Drejtësisë ka zëruar mbi 50% të kuotave. Raundi i parë i regjistrimeve në universitet do vijojë deri më 15 shtator. Studentët që duan të çregjistrohen kanë afat një ditë, më 16 shtator, ndërkohë që raundi i tretë nis me plotësimin e formularit A3 në datat 19 dhe 21 shtator. Me formularin A3 ka mundësi të aplikojnë të gjitha ato maturantë të cilët kanë aplikuar në raundin e parë, por nuk janë regjistruar në ASIDEK, dhe të gjitha ato maturantë të tjerë që kanë mbyllur maturën shtetërore në provimet e vjeshtës me sukses. I gjithë ky grup që besoj vitin e kaluar ka qenë rreth 8000 maturantë, ka mundësi të aplikojnë me formularin A3 në datat 19-21 shtator.